Në Universitetin e Shkencave të Aplikuara në Ferizaj sot është hapur konkursi për pranimin e studentëve në 6 programe të akredituara në nivelin bachelor, prej tyre 2 të reja dhe mjaft atraktive. Gjatë një paraqitje publike, rektori i Universitetit Agron Bayraktari ka përmendur si të veçantë programin Menaxhiment Industrial si dhe programin Dizajn Grafik me Multimedia. Sipas planifikimeve, të drejtë regjistrimin në këto programe kanë 400 studentë. Madje rektori Bayraktari ka thënë se kjo është arritur fal punës së stafit, bordit industrial dhe bizneseve. Ka vënë në dukje edhe studimet në nivelin master me 3 programe që pritet të fillojnë gjatë këtij viti. Sot është hap konkursi për nivelin bachelor në 6 programe. Për tyre 2 janë programe të reja, të cilat kanë marrë akreditimin si vjet për 3 vjet. Ky është menaxhmenti industrial, i cili ka qenë edhe më herët i akredituar, por për shkaqe të ndryshme është tërhequr akreditimi, dhe është programi i ri dizajni grafik dhe multimedia, i cili hapet për herë të parë në universitetin tonë. Gjithashtu edhe programet e kaluara, programet që kanë pas akreditim, është dal konkursi sot në numër rreth 400 studentësh. Pas një pune të madhe, pas një pune të mirë të stafit akademik dhe administrativ, në një bashkëpunim shumë të mirë me bordin industrial, me aktorët e industrisë private dhe publike në regionin e Ferizajt dhe me gjerë, kemi arrit që të kemi programe të mira, programe të reja të akredituara, që nuk i ka tregu i Kosovës, në bashkëpunim me ta, gjithmonë duke ndryshuar kurrikulat sipas nevojës së tregut, andaj kemi ofruar për herë të parë 6 programe në bachelor, që është numri i tyre me gjithë programet master është rreth 800 studentë të ri. Gjithashtu kemi akredituar edhe për herë të parë, do të fillojnë këtë vit akademik, 3 programe master, të cilat nuk kanë qenë përpara në universitetin tonë. Kjo se rezultat i një përgatitit mirë, por edhe se rezultati i stafit, të cilin universiteti ynë tashmë disponon, pasi që ne kemi pas mundësi që vitin e kaluar, përkatësisht verën e kaluar, të kemi numër të konsiderueshëm të stafit akademik me titull doktor i shkencave, po dhe këtë vit jemi duke pranuar një numër të stafit po ashtu me doktor, me titull doktor të shkencave, janë pjek kushtet, janë rrit kushtet të cilat kërkohen nga Agencia Kosovare Akreditim, që për një nivel bachelor të kemi të paktën 3 doktor shkencave, ndërsa për nivelin master të kemi 2 doktor shkencave. Programi Dizajn Grafik dhe Multimedia është përmendur si risi këtë vit, ndërsa në nivel master programi Hoteleri dhe Turizëm. Tutje rektori ka shtuar se këto programe janë kompatibile me nevojat e tregut. Në bachelor kemi drejtim të ri për herë të parë është dizajni grafik dhe multimedia. Është një program shumë i mirë, një program shumë atraktiv, të cilin si të tillë nuk ekziston në Kosovë. Ne kemi edhe staf të pranuar. Është bachelor profesional. Ndërsa është riakredituar, thash, menaxhmenti industrial, i cili për disa vite ishte tërhequr akreditimi për shkak të mungesës së stafit akademik me titullin doktor. Ndërsa në programet master kemi në hoteleri dhe turizëm, që është i vetmi në Kosovë dhe me gjerë, kemi arkitektura dhe dizajni interierit me prodhimin nga drurit, i cili është po ashtu i vetmi në Kosovë dhe me gjerë, dhe kemi inxhinierin industriale me informatik, i cili është një program shumë i mirë dhe shumë i domosdoshëm, duke pas parasysh që ky program është qysh nga themelimi i fillimit të shkollës lartë teknike, pastaj fakultetit dhe tash universitetit. Janë kompatibile me tregin, dua të bëj edhe një herë të njohur për ju dhe opinionin që programet kurrikulat, programet të cilat përgatitet pranë institucionit tonë, pranë universitetit, shkencave teknike, të shkencave të aplikuara në Ferizaj, bëhen gjithmonë në lidhje të ngushtë me biznesin privat dhe publik. Ne këtu jemi shërbys të komunitetit. Ne i shërbejnë kërkesave të tyre. Edhe ndryshimin e kurrikula, por edhe programet e reja, edhe kurrikulat e reja, programet gjithçka që ne bëjmë këtu është sipas kërkesës së tyre. Se kush do ta ketë fatin të regjistrohet në këto programe, duhet t'i plotësoj kriteret e parapara. Ato janë përcaktuese, ka potencuar rektori Bayraktari. Janë disa kritere. Një është matura që ata kanë zhvillu, një përqindje është nga matura që ata kanë kry, një përqindje është nga rezultati i shkollës së mesme, dhe një përqindje tjetër, përqindja e mbetur, është për disa landë prioritare që kërkohet që ata të jenë të mirë në to, të kenë pikë nga to për të vazhduar drejtimet adekuate. Kjo është për nivelin bachelor. Ndërsa në nivelin master, kriteri do jetë kriteri do të jetë suksesi i tyre në bachelor dhe që është gjysma
e kriterit, ose 50%, dhe 50% do jetë 5 landë profesionale, të cilat i kanë para pa institucionet brenda universitetit tonë, se cilat landë do ishte më mirë që të kemë. Gjithashtu duhet të them edhe një gjë, që për nivelin master ne kemi akreditim dhe në drejtimet ku ne kemi kërkuar akreditim nga Agencia e Akreditimit të Kosovës, kemi parapasur cilat drejtime paraprake, cilat student, të cilët kanë mbaruar studimet paraprake, mund të studiojnë pranë universitetit tonë. Domethënë, jo çdo njeri që ka mbaruar mund të shkojë për shembull në hoteleri. Sido që të jetë Universiteti i Shkencave të Aplikuar në Ferizaj ka avancuar në aspektin e kualitetit të studimeve. Kjo ka bërë që këto programe të akreditohen pa problem, ndërsa mësohet se qysh në ditën e parë frehet një interesim i studentëve për të qenë pjesë e këtij universiteti.